shkruan Adriatic Doçi. Ditët e fundit jo rastësisht Sali Berisha dhe Ilir Meta po nxitojnë të ekspozohen si antirus, duke kritikuar qeverinë shqiptare për qëndrim pasiv në raport me situatën e tensionuar në Ukrainë, e cila është para një rreziku serioz për të pushtuar nga Rusia e Vladimir Putinit. Shqipëria është pjesë e NATO-s dhe NATO është sot fuqia më e madhe ushtarake mbi tokë, rrjedhimisht edhe pengesa kryesore e planeve okupuese të Vladimir Putinit, i cili ka mbështetjen e Kinës, disa shteteve satelite dhe segmentëve në Ballkan, kryesisht në Beograd, por edhe në Athinë. Kolona kryesore e NATO-s janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra Sali Berisha dhe Ilir Meta po kritikojnë në mënyrë të tërthort SBA-t dhe NATO-n se nuk po mbrojnë Ukrainën nga ushtria e Putinit, pasi ushtria modeste shqiptare nuk ka asnjë hapësirë për të mbrojtur Ukrainën jashtë kornizës së NATO-s. Po cila është arsyeja dhe trazimi i brendshëm që kanë shtyrë Sali Berishën dhe Ilir Metën në këtë marrëzi në tentativë për të shfaqur më katolik se Papa? Sali Berisha dhe Ilir Meta janë politikanët më të famshëm anti-amerikanë në Shqipëri dhe Ballkan, duke te i kaluar edhe ata të Beogradit, të bombarduar dy dekada më parë nga NATO, sipas parimit Armiku i armiku tim është miku im. Sali Berisha dhe Ilir Meta perceptohen sot si aleatët kryesor të Putinit në Shqipëri, i cili përbën kërcënimin kryesor për Europën dhe perëndimin në tërsi. Dhe ky perceptim është i bazuar në disa fakte dhe rrethana. Nuk ka logjik politike dhe diplomatike që dy anti-amerikanët më emblematik në Shqipëri të jenë njëkohësisht edhe dy anti-rusët më të thekur në Shqipëri. Sali Berisha është klasifikuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në listën e zezë për korrupsion domethënës, shantazh ndaj drejtësisë dhe minim të demokracisë në Shqipëri. Sali Berisha është paralajmëruar për sankcione shtesë nga Perëndimi, ndërsa aleati i tij Ilir Meta është kërkuar nga Kuvendi për provokimin e cënimit të marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vetëm 3 ditë më parë, SBA ka paralajmëruar sankcione personale edhe për Vladimir Putin. Sali Berisha dhe Ilir Meta udhëheqin që nga viti 2018 një front kundër Perëndimit në Shqipëri, front i cili përkon me interesat e hershme dhe investimin e Putin për të krijuar rryma anti-amerikane në Ballkan, për të përçarë Europën dhe dobësuar influencat e Perëndimit. Sali Berisha dhe Ilir Meta janë dy politikanët e vetëm në Shqipëri të cilët kanë organizuar protesta kundër rolit të SBA-ve në Shqipëri dhe angazhimit të SBA-BE-s për reformën në drejtësi, protesta të kamufluara gjoja kundër Vučić dhe një komploti imagjinar ndërkombëtar kundër tyre përmes reformës në drejtësi. Sali Berisha dhe Ilir Meta kanë ndarë me Putin edhe entuziazmin e përbashkët për tërheqjen e amerikanëve nga Afganistani, duke e lexuar largimin si një shenjë dobësie, dështimi dhe humbje influencash nga SBA. Tre politikanë sot kërcënojnë me ultimatum SBA-t. Sali Berisha kërcënon me trazira për t'i hequr emrin nga lista e zezë. Ilir Meta ka deklaruar se do të presë me gjoks raketat amerikane tek Mali me Gropa. Vladimir Putin kërcënon SBA-t se do të përballet me raketat ruse. Kërcënimet e Sali Berishës dhe Ilir Metës ndaj SBA-ve sigurisht që janë qesharake në raport me kërcënimet e Putin. Megjithatë, përveç luftës kundër Perëndimit, dy butaforikët e Tiranës dhe Vladimir Putini i bashkon eliminimi i mendimit ndryshesh, dukja fizike e kundërshtarëve, urdhrat për vrasje, shantazhi, blofi, fiksimi për përgjimet, korrupsioni e të tjerë. Sigurisht që mes tyre nuk ka një marrëveshje të shkruar, por hija e zezë e kësaj aleance me Putinin në një front kundër Perëndimit po i shtyn Ilir Metën dhe Sali Berishën në marrëzi politike, duke vajtuar nga mejhanet e Tiranës fatin e Ukrainës për të dukur si antirus, për të mjegulluar pozicionin e tyre në krahun jo të duhur të historisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.